Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, jemi në javë të mbarë, një javë të mbarë edhe me sa më shumë lehtësira. Edhe unë të uroj një gjë, shpresoj në shumë fakt që edhe kjo javë të jetë pozitive. Kemi edhe një orar. Bashkia e ka organizuar goxha mirë punën, nuk unë jam pensionist për vete. Por nuk kam nevojë të më ndihmojnë, sepse aq sa mundem, kupton? Vetëm jam. Me sa shoh ku dalë me që kështu se neve pensionistën e kanë ndaluar. Tani do të dish një gjë, që do krye familjarë do t'i marrë vetë qikë masa, pasë në e bashkia është një faktori dytë. Dhe faktori dytë, sepse janë aqë se kapë shumë sa handa këtu të një. Shiko, zëtri, jo, ka diçka, jam dakord që bashkia është faktori dytë edhe çdo person mundi marrë vetë masat, po, në momentin që ne u futëm para shumë gjithë në karantinë, mbas njave apo mbas 10 ditësh del një vendim që të moshuarit nuk do të lëvizin dot fare. Atëherë kush të shërbejë? Domthonë ti nuk mund ta merrë dot këtë mas, nuk mund të dije që të merrë ushqime për një muaj apo për 2 muaj etj etj. Kështu që ata që duhet mbyllen totalisht brenda e duan një ndihmë. Ne kish kemi asnjë njerëz, ose mund të çum të. Po prandaj po them. Që s'kam njerëz. Unë them që unë me që diskutoj me shokët nëpër telefon ose kështu zgjalim, jam të kënaqur njerëz. Tani unë kam një mendim me atë idenë që ka hedhur ajo çështja jo kryetaria komisionit evropian. Unë që jam dakord me atë, ajo po marrë vesh një herë të lezoj psikologjin, do të topi moshuar, do të topi shtresa nesme, do të topi shtresa e pa. Ajo kështu ka thënë, ishte, të lutem, ishte një deklaratë pas zakon, por ajo kështu ka thënë, president e Komisionit Evropian që të moshuarit të rinë mbyllur deri në fund vitit. Për mua, ajo ishte një mendim i palogjikshëm fare, sepse për mendimin tim Evropa duhet të sigurojë punën e saj se e bëri çorbë, dhe fakti që e zhuri, po të kërkojnë djesë, e zhuri të kjoj virus në fakturën në përkëm, do të kenë problemet të tjera. Për pensionistët nuk mund të edhësh një ide të tjilë, kjo ide që e fa jo të fëmëtërosh, dhe të nëmëvarë kushë doj, është e pa përgjeqme. Për pensionistët do të ketë një fash tjetër në konë, që do në dyven, të të tjerët, dhe të lënë një orë, jo, dhe në kanë të të dalë në antë të gjithë, dhe ju e kënë qëtë dhe një dhe në majtë të majtë dhe ku do. Kështu që, ato të gara të përgjeqme nuk e hanë njëri, sepse nuk e di se sa ngritje ka jo, që shka, por fakti që Evropën e gjeti të shkatruar, të shpatruar, që ku karonë të mamë të një bomë atomike, mua është kompetent që bomë. E që? Pashti, edhe bapa jo të mund gjeti të moshuar, si që jam dhe unë edhe, dhe zhaje dhe fërë në ratë, gjithë të gjithë të prindri të botës, kemi të drejtën me kushtetut, me ligjë, që ne edhe të nalej një orë, gjithë. Kjo është ajo që ne edhe si programe dhe si televizion e kemi propozuar për i disa javësh. E keni bërë para sadisë, bravo. Kupton, nuk ka, e dhe me thënë, është një soj që të mgëzidhësh, të lidhësh një pensionist që i ka mund qytetë që një këmë të bëjnë gjira në zbedit, të bëjnë gjira në smalit, anë skushës, i bëjnë. Ato të kontrolojë në organet kompetente, në qëpëse je afër, në qëpëse s'ke masat mbrojtëse, dhe tëra ta është një gjopë, në t'jesh pensionist. Po qdo t'i marrë është një pensionist djetën, se e vure t'i 20.000 apo 100.000 ka 100.000 me të tëra. Përmek, kështu që dhe Evropa, unë tem që rama këtë do t'ashojnë me kujdes kjeveria për në një tim, edhe në në tia që unë njohë personalisht, është një pensionist, ka nevoj të dali, të bëjë ati anës, lanës a kurja jo në këtë ditë. Ne guptove. E kështu më ratë. Kështu që, ta jo degradata, pra të këtë mora, degradata e saj është fare pa përgjeshme.